Shoqata ishte për ndjekurve politik në Shkodër, ashtu siç kishte paralajmëruar, e njoftuar nisjen e protestave masive. E tillë do të jetë ajo 26 nëntorit në Tiranë, teksa kryetari i kësaj shoqate në Shkodër, Zenel Drangu, shpreh se pas mbledhjes rreth 100 përfaqësive, u kemi bërë thirrje të gjithë qytetarëve që ndjehen të tradhtuar nga të gjitha qeveritë të bashkohen kësaj nisme. I bëjmë një thirrje gjithë për një politikë të Shqipërisë për narve, gjithë atyre që janë pakënaqur, për të mbrojtur lirinë, për të mbrojtur të drejtat tona, për pakënaqësitë që kena ndaj qeverisë aktuale që është dhe asaj që kaloi për 25 vjet që ne nuk na inkuadruan kërkon. Pra fëmijët tonë kanë marrë shkolla, mastra dhe faktikisht nuk na kanë përfshi në asnjë institucion. Drangu informon se protesta do të bëhet përpara institucioneve kryesore të qeverisë në orën 11. Do të bëjmë protest ku i thirrje ku thohet që të mbrojmë lirinë dhe të drejtat tona. Protesta do bëhet me datën 26 ditën e hetën në orën 11 para parlamentit, do zgjasim rreth 2 orë se do shkojmë edhe para kryeministrisë. Tashi ju bëj thirrje edhe herë që të vinë. Nisja është në orën 7 para teatrit Shkodrës. Rreth 5000 brosura do të shpërndahen në qytetin e Shkodrës gjatë kësaj jave, të cilat kanë mbishkrimin thirrje ndërgjegjës kombëtare. Unë protestoj. Unioni Kombëtar i të Përndjekurve Politik ka shprehur disa herë indignatën e saj në lidhje me shfaqjen e simboleve komuniste dhe indiferentizmin e qeverive ndër vite ndaj kësaj kategorie personash. Kryetari i këtij unioni, Besim Dregjoni, ka akuzuar jo pak herë mazhurancën shqiptare se po manifeston simbolet e diktaturës më të egër në Europë, duke i rikujtuar mazhurancës pasojë që regjimi komunist i la vendit tonë.